shëndet e përket juve sot rriti veri video të radhës edhe e di që një kohë gjatë s'kira po video për shkak se studio njëra të renovu, kamerat kanë dala shqit nga përshpik, janë mshe, janë hup, janë ase edhe tha mës me prit ju ma shumë sot i nga trinë qizu një challenge tjesht sa mës mjullon pa video challenge është të në redini ka shku në market ka ble haje edhe ne nuk e dina qëfar haje ka ble e kam bo shumica e të youtuberave po e nga të bone ne thash që mës mjullon shumë me prit ju e pa video në redini ka ble haje ne nuk e dina far haje ka ble kam edhe në redini e kena një paloma shtu që kena mi pështel si që mës me po far haje është edhe kena mu mënu mi gjet haje edhe në pun ka dënim apo? Dënim jo një lastik jo, jo A ti shkam pak marrë hajnë është e hakat vlo kshire Qiki? Sa herë kom? Sa herë? Ja lastik me kri janë vëhem A dhe me panë borë një erë dorojë lastikit Me sklejk a me dhe U gjek a mut Me sklejk o rambo tyshi Ha se s'ka dil Kompania, shvejt Kompania Opa, e no Kipa Dhe me thonë kipa Ajde onë një po Ok, ajde I parë në seri, i dytë është një mejti Ma e pa to për mi jam shtelëcit Edhe, mos e këshirë qak Unës du të me këshirë pak e të herë Po, a ma të mu se di Në ka shkirë me në lorë zinë Këshirë e mu mirë A ma mos e shëngresh Ok, mos e ngresh Po, Më rëdhe më bëma një hajë E do të tonë ka sa hajë? Ka një njerë këra më janë njësë Okej Me provë A që hupa e halastikat, ha? Po Okej Kusë së një gjenë, do me tonë tre hajë e halastikit Ajde Po, me pëna i mutë matëse Jo, jo, ka me dhëmë bagëll Më rëdhe nëse ke bërë, dishka në i parekim, para me në Ajde Angoj direkta? Po E duhe A e langë, është paka, a langë a kështë e thatë E së ditë, e bit Kore Mutë moqe Kume me shëqer E gjejta Ose ndryshe verzioni? Shqetojnë vëlloh, kume li pëmbron e i të në? Qashtë E gjejta apo? Po, po, gjejta Shpëtova për lastimpit Mimi, nuk shqipka Aja Ajde Shifët Shifët A me kure gjejte A gjejti valla Kipo Kipo A ma e shumë bletë u gjejka Po kipo Kipo A ke pa posha valla Serre Ok, tu dit e gjithë të shtjone Hajde unë t'ja lidi Ti O, bismika E shumë bletë u gjejka Për të që dhe ti letë të letë Ma e ti një e fakt Ok Ajde mo Qa i tu? Bo, o, e hargjut pa lo, mo, no, vla, njove që ku marrë E mea Se s'jam tu po, mo, qarq Se të shmin kam i Oni met, oni met! Ej, që që veshë ju pas ka mushë? 3.000 erbe, ej, 3.000 erbe ma kesh kam lakti Ma, ma, shu! Veshë ju pas ka mushë? Ma, e ti veshë që kam ju bobe, o t'i ve E ti veshë që kam ju bobe, o t'i ve Nuk më ferki njerë, qëto Une, lojki, që shka bot? Kam ju hongër, o t'i ve O, kam ju hongër, o t'i ve Jam të t'lave, më s'fak, më s'u ban majmon Hajde me bobo, qële me videon, qële videon, t'a Shëllë e videon! Shëllë e videon! Videon e f***! Shëllë e videon! Oni met! Oni met! Se më dërpo frisë në të mod! Oni met! Oni met! Qeni të po omu! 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 Nalu be nalu! Ke qa? E t'ma pëllë omu! A ti ja, po flejmë mbe ti! Po a këllit që vëllë a pila Po ke kom ketë që mund O digi Aja da ishë një vejti të rëndët Ka në rështë të DJ ha? Ka flukë për kje ega It was at this moment that he knew He fucked up Aj, di shta e shumë të rika O, shumë fucked up O, ha shumë të rika
A prek duke që kjo? Pa. A prek duke ta? E po, shkam bajshet e mua. Që shkam e do, lo mut, une dojsham i blot, dre dha flok. O mut, që dhe dhja që ati ri, do o mut. Që shkam e do, lo mut, shkam e do, lo mut, shkam e do, që shkam e do, lo mut, shkam e do. Lale, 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 lale. Ajde, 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 Tana të këshia dhe mu live emision kipo prangve, mut be. Me shplak sa dush pa kapira. Flokja, lo budon, flokja. Ama heshtë në kanal të. Tune be budon. Nuk mu të bena tona. Hik mu, hik mu, ani hik mu s'du me të pa. Si, i vetë qëtu du me ne. Tana, po këshisha bërë të dorë. Nii! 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 Mova se ti prej kej! Kejt ploka me ti prej! A ta dhe drejt i shka? Ka dal modere... Pa më smak! Ka dal modere kështu? Modere? Alko? Modere! Alko, mo se alo kam strut! Mo! Alo kam bateri! Alo bateri! Ti heki vejt vak! Tuk tuk! Tuk tuk! Tuk tuk! Berberi, Nesi, Berber, Aka, Tuza. Do thonë, Berberin e rejt, tash e kini edhe modelin e ri. Po, kur do një, Mr. Berber, Aka, Sujuk, i përgjit, i kalët. Barber shop, Sujuk. E, këshire, unë shpesh kumë, gjithë gjunari. Unë shpesh kumë pas, ti fo kumë bo për alkën, ama valla më ka dhim të në fundit, shumë ka mërzit në emision kërë ka bo, e ka meritu mja bo flokët. Si, lëpë. Alko, shumë fort të rinë vërë. Hajde, hajde, më të rinë, Alko, hajde. A me hëllë. Mo, më të rinë. Uj. Nia një zoni. Tive, tive, ka me ta. Mërë, mërë kapuqi, se s'kam shka me shku shpi, mërë kapuqi. Shumë fort të rishin Lok te Lotshk Lotshko, shumë fort ta A do pa gjell A do pa gjell E të mere Mera ka buqin ka E të mere Vene se qysh me jetë para njerëzë me kjetë krigë une Si kungëll janë bo E të mere Mera ka buqin E të mere mere Mera ka buqin anë edhe Rujuni pasha Allah i rujuni Valla bila po E dini ju qysh ju lidhi une Rujuni Mera ka buqin E të mere Mera ka buqin E të mere Na be, na. Am gut. Vola pa pushi. Am gut. Se njerëzit i kam masë ato këshirë. Am gut, ajda. Bërë. Video klip ishte kjo. Pra unë kënë që... Më ka po qepi, ja. Qepi më ka po. Do të shko? Edhe kapuqina. Po. Mo pe ta këllon pa kapuqë. Vla, më dhimët. Hajde. Video klipi shpresoj të kjuhet për qi. Like, share. Like, share, kate. Edhe shtaj atë efektin me tigër. Unë jam.